Çfarë duhet të veprojmë kur shkojmë thot në vizitë tek varrezat? Cila është duaja hyrëse e vizitave në varrezat? Duaja për të varrezat është Assalamu alaikum ahlet diyari min el mu'minine wal muslimine wa inna insha Allahu lallahiqun as'alu Allah lana wa lakum al afiyah. Ose thuj shqip. Assalamu alaikum ju banor të borrëve. Dhe lutesh për to, ju keni shku para neve, e na vina mas juve. Allah ju më shiroft juve, po na më shiroft edhe neve, kur vim të jo. E pas të afrosh të nana të baba jep selam, selam aleikum nana jem, selam aleikum baba jem. Është mirë me i dal pe i ftyres të vdekurit, e, që i bjen të mjak të kibles shpinën, sa është pak në krah, pe i kibles e ti del në kitan për para. Se kurse, kur është gjallë njëri, kur është gjallë njëri, kur të thërshë e nana e babës se nuk i del për mas, për i del për para, se është kulturë, edukat, edhe të vdekurit njëti në gjallë. I jep selam, edhe e lutë Allahun me mshiru, mja zgjeru vorën, mja ndryqu vorën, mja fresku shpirtin, për dhe neve në bashku nesër e me në knaqë, në njëhien e arshit të Allahut, e me në bashku në gjenet, e lutë Allahun që është dënë të shqirë.